Nëse po intereson ekonomia e vendit, pse opozita s'u bë një? E po është garancia tash, nëse bëhet marrëveshja, Albini o kryeministër që nuk i qet pi qeverie, jo, a di ku është kushti? Jo, jo, shiko, kushti është që opozita këtë rast LDK-ja me marr presidentin. Po. Edhe kjo, simas gjitha gjasa, pra është kushti i patejkalueshëm për LDK. Mirë, nuk, që nëse nuk e kanë presidentin në opozitë këta me shantazhu diçka. Jo, nuk shantazhim, po edhe nuk është. Nëse këta nuk e bojnë kuorumin, 104.000 vota e në Vetëvendosja nuk e ka qatë nuk të shku zgjedhje pra. Albatrosi ka thotë, opozita duhet mu dorëzu. Unë, unë, jo, krejt i pranoj këtë çka po thu ti, në se LDK-ja dhe PDK-ja nuk u ngjall mas një rezultati të mirë që e morën. Mirë po, edhe Vetëvendosja nuk është po, përkundrazi. E, jo, e, të shikojmë logjikisht. Mas këtij rezultati, ku Vetëvendosja nuk e morri rezultatin që deshti, opozita u dash mu gjallrue me ecën e bo, ta do dhe e kundërta. Tash pse mos me shku prapë zgjedhje, në procesin me favorizon Vetëvendosjen. Me jo se si në herë, me jo deri në një shpartallon krejt. Duan, ta kanë shumë të lehtë mas me shku zgjedhje. Bëje kuorumin, edhe që zotri, Merru me veten, merru me veten, edhe shihemi zgjedhjet tjera. Si ka faj kërkush LDK-s që me non shkurt, po. s'ka desht as me negociu, as me bo jo, partneritet me partitë tjera opozitare. Tash le të durojnë përçarjet në veti, edhe partitë tjera. E pranon këtë logjikën që Albini po na çon zgjedhje. Nuk e pranon më kësaj here. Nuk e pranon më. A nuk e pranon kësaj here, as e pranon. Nuk e pranon më. Herën e kaluar Jo, jo. Kjo më shumë i ka, më shumë i ka foli me veten se sa i ka foli me një tjetër. Po, si parti politike. Mendove po i ka thuni që më thon, jo, mendon një kapërcim i situatës, i çdo këta, për shembull, Lëvizja Vetëvendosje me marr një goditje edhe ma t'ron, me ron 40 deputet, po ajo nuk ndodhi. Jo, po thonë, LDK-ja që po thulla, LDK-ja ka pas kusht me marrë presidentin edhe mas 28-it. E ka kusht prap. E ka kusht prap. Po, po nuk ka ndryshu në pesh elektorale në ajsan tepër shumë që me marrë goditje VV-ja, ose mu forcu LDK-ja që kushtet e LDK-s me vlejt tash, e VV-ja mi pranu. Ka marrë goditje mjaftueshëm sa në pas nevojë. Jo, ka marrë goditje zani, ka marrë 4 deputet ma pak. Jo, veç pak. Edhe në përqindje Vetëvendosja. Vetëvendosja asnjëherë s'ka me mujt me bë presidentin ja pa PDK ose pa LDK. Çka ndodh? Çka ndodh kur shkohet në zgjedhje me çet çarje mrena LDK-s? Çka ndodh? E me këtë PDK të me këtë PDK. Këtë ja shtron Albin Kurti vetes. Po kjo është para se LDK-ja me ashtu vetes. Din kqyre nga perspektiva Albin Kurtit. Po Po pse mos unë besoj që pse mos me sjell situatën? Jo, din din nga perspektiva e tij. Pse strategjia e tij edhe hapat? Mos me sjell vendin prapë. Po kjo çfarë ka ti merr ti merr qeveri. Nuk u kon çka është evidente. Se tash është evidente se jo. kryetari i LDK-s i ka ti si e kanë ngër. O zona, po edhe më herët brenda grupit të LDK-s. Kryetari i LDK-s na ka thënë që i ka ftuar të gjithë në një bashkim të madh. Shkuarja nga zgjedhjet në zgjedhje është ka e dëmton jo Vetëvendosjen, vetëm opozitën. Ja, Pas 28 dhjetorit, 7 qershori, 7 qershori, me gjatë është e para. Atëherë le t'ja votojnë presidentin i nëse dojnë me shpëtu. Po dhe, ani, a, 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 që kjo që më të zona dhe Albatrosi. Atëherë, a duhet më dorëzu pa kushte opozita, që me thonë, po, bjerë presidentin në arrim aty. Jo, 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 nuk duhet, unë menoj nuk duhet, unë menoj, unë menoj nuk duhet, nuk duhet me bashkëpunu me to hiq, as me apo kuorum, as duhet mu reformu në veti këtu edhe me bo, jo, me, me, me ndryshu të bërit e opozitarizmit. A me shku zgjedhja jote është? Edhe në zgjedhje, edhe në rrugë me dalë, edhe që kjo, s'ka tjetër zgjedhje këtu. Nëse janë të dërmume, edhe me zgjedhje, dalin, hala ma keq, votoja presidentin, ndërruni këta numra që i keni në kuvend, forcohuni, 4 vjetë, shkoni zgjedhje si parti. Se me votu? Keni mu shkatru, se kanë mu shkatru partitë opozitare, në bazë ato që të Po edhe me president ka më shkatërru ma keq. Kosovën e shkatërru. Shkatërru ma keq. Pse? Çka? Po mendon që LDK, mas pari LDK-ja. Po e prish punë Feride Rushiti president. Me shku për çore qështu nëse e voton Feride Rushiti. Mas pari Çka do të shkojnë zgjedhje? LDK-ja, LDK-ja duhet mos me marr pjesë, edhe duhet me bë opozitarizëm, duhet me dalë në rrugë krejt, duhet me bë bashkë, me bë një front opozitar. A me bë, me bë shembullin e njëjtë me Edi Ramën në Shqipëri, mos me marr pjesë. Nuk ka lidhje me Edi Ramën, na jena Kosovë, na jena shtet tjetër, Shqipëria shtet tjetër. Merre shembullin e Hungarisë për shembull. Merre shembullin e Hungarisë, çka po tekni veç te Edi Rama. Ki shembull i plot. Mos me mos me shku zgjedhje, partitë opozitare. Pse duhet minimuar Partitë opozitare mos mos me apo kuorumin këtij. Le të çon ky vendi në zgjedhje ose me pranu kushtet e po, tyre. Aleanca për shembull, Aleanca për shembull i ka qitë 6 pika strategjike. Po. Me për cilat sot Mas pari e ka gazin amerikan, Qytetari ja ka dhënë votat e ka TVSH për e ka TVSH për e ka TVSH për biznese prej 30.000 100.000, i ka edhe disa tjera, po. janë 6 pika. Atëherë, nëse nëse çto nëse çto s'ti pranon, Ti nuk ki nevojë me shku me marr pjesë aty me i bë kuorum hiç ti. Po edhe herën e kalume Albini e ka çu zgjedhje. Po shka të a me ta pru Feride Qysh e pa blerë? Herën e kalume Albini e ka çu zgjedhje. Edhe temat po, po ti mund në diskursi vetëvendosje, domethënë. Nuk jo, a di pse i mund? A di pse i mund se këta s'po din? Që më mirë, po din. Që në më çfarë? A më në çfarë gjën? A jeni tu rrnu Kosovë? A çfarë gjën? Po zgjidhje se po marrë njëri qeveri që këtu. Po ka në një të gjendje prapë që të vota i ka marrë. Po problemi që ta marrë nuk po din diskursi që po huti, po. diskursi vetëm për diskursi ka se me thonë imun atë se jo, këta e vërtetë është që nëse tërhiqen prej pozicioneve, me thonë na nuk e kemi për presidentin, e kemi për çështje, për parime. Gazi, ajo tjetra, kjo tjetra, çka do le të qesin parime, Vetëvendosja ka mi sulmu edhe në atë terren. Nuk është që kam jau lonë, do të prapa me thonë, këto janë dhe çështje për interesat juja, ku të dim çka dhe prapë është situata. Që ke logjika gabim. Ama nëse tërhiqen prej pozitave, që ke logjik, që ke logjika gabim, me menu çka ka me bo vetëvendosja. Gra e marrë ti strategjisë tonë, pushtetit tonë, strategjisë tonë. Po e kjo po, si nuk din, nuk din. Po, nuk din. Po e shpi. E ku pse? Pse mos me tentu eliminimin politik? Derisa me mund ti, qysh ka mu sill vetëvendosja, çka ka me menu vetëvendosja, ti je në kurthin e tij, në diskursin e tij, edhe kur prej qatij kurthi ti s'ki me dal, edhe veç ki me shku me me sharru thellë ma thellë edhe me tu shpartallu edhe degët e mrama. Çka po them unë është, duhet me u me u Nashta fjalë shumë komuniste, po duhet me u revolucionarizu opozita, jo, more, duhet mu hallakot, o, duhet me u reformu, se qështu nuk funksionon, o, duhet me u reformu, këta menojnë atë ditë që po menon Albini, ato me ata që i kanë pru këto partinë që gjendje, pse të shkojnë takim, grupet e vjetra, Zonë hot, pse të shkojnë takim pa i thirra i heq. Jo, jo. Tregoni mu çka vjen grupet e vjetra, në këtë rast grupet e vjetra brenda LDK. Derisa benin që kanë shkatërruar LDK. Derisa benin që largohuni, reformohuni, jo me u dorëzu. Derisa benin që reformohuni. Derisa benin që qytetari i Kosovës i ka thënë LDK-s mas pari, reformohu. Reformohesh, shka të bie. Derisa ata po tentojnë me marr prapë LDK. Çka po menon Albin Kurti, Albin Kurti Ti e përmende që Vjosa pas ka premtu poste, po ti s'e përmende shantazhet që po ju bojnë njerëzve nëpër komuna që punojnë, që s'punojnë, nga grupi tjetër që po... Fjalë janë edhe këto, sikur ato tuat një që edhe këto janë fjalë nga zyrtarë të LDK-s.